Në vitin 1937, Vaso Çubrilović, një akademik serb, përgatiti një platformë se si duhet zhduken shqiptarët nga Ballkani. Në platformën e tij parashikoheshin 14 pika, që ishin metodologjia e punës për të dëbuar shqiptarët sipas parimit, nuk ka nevojë ti përzem me ushtri, mjafton të uanzimjet në çdo ditë, nga pak, dhe ata vetë ta kuptojnë që duhet ikin. Kjo platformë e Vaso Çubrilović parashikonte, si që citon ai në mënyrë specifike, mobilizimin e çdo burimi shtetëror për t'ia uanzirë shqiptarëve jetën nga çdo ditë e çdo ditë e më shumë. Madje ai tha një gjë shumë interesante që Shqipëri ka ndodhur, rruga kryesore për të larguar shqiptarët nuk është ajo që kemi bërë 200 vjet. E kishte fjalën për vitet 1700-1800. Sepse ne tha e kemi përzën shumë njerëz nga fshati, pa ta janë kthyer prapë. Janë kthyer prapë thoshte sepse ne nuk përzum të pasurit. Ne duhet përzem ata që kanë një farë biznesi, duhet përzem ata që kanë një farë paraje, një farë pasurie, sepse ata janë arsye që ata zhvillohen prapë dhe kthehen prapë. Dhe kështu ne dështojmë, tha si serb. Më fal, po, a jemi sot në momentin e një ligji të ri për të goditur shtresën e mesme të Shqipërisë, 35.000 profesionistë që mbajnë me bukë mbi 200.000 njerëz. Dhe pikërisht kë kategori, kategorinë inovative, kategorinë e lirë, njerëzit e Zot, njerëzit e aftë, ata që janë profesionistë. Ky ligj aktual që po miratojnë qeveria është vetëm pjesë e vogël e një mozaiku të madh që zbaton 14 pikat e metodologjisë së Çubrilovićit për të larguar çdo shqiptar nga Shqipëria. Kur ti del nga Tirana dhe shkon në qytete të tjera të Shqipërisë, ty të mungon një zë zhurmë që dikur mund të bezdiste. Ishte zhurma e kalamajve. Ti nuk gjon më zhurmë kalamaj në Shqipëri. Në Tiranë ti do gjesh shumë njerëz, sepse të gjithë po mblidhen në Tiranë, por jo për të jetuar në Tiranë. Po Tirana është kryesisht një stacion i largimit. Dhe kjo qeveri tashmë po ngren zyra pune, bashkëpunim me institucionet huaj, siç është rasti i qeverisë Bavarisë, që të kujton një nga projektet e Çubrilovićit. Çubrilović thoshte do ngrem zyra për të ndihmuar shqiptarët që largohen nga Kosova, nga Maqedonia, nga Malizi. Dhe do t'i japim dhe suport atyre për t'u larguar. E njëta gjë po ndodh me zyrat e punës që do hapi qeveria bavareze në Tiranë, ku ajo pret marrë rreth 100.000 shqiptar. Kjo politikë e shpopullimit të Shqipërisë lidhet shumë ngusht me një projekt madh që ka Shqipëria për ta. Shqipëria ka vlerën e 1 trilion dollarëve në vitin 2050, sepse është një nga vendet unike për shkak të ndryshimeve të mëdha që po ndodhin sot në botë, që ka një territor kaq të mrekullueshëm, një vend kaq i bekuar, që dikur faj konisa e quante kopshi shkëmbor i Evropës Jugendore. Është pikërisht vendi parajs që do ta kishte ëndër kushdo, për pozicionin gjeografike, për historinë monumentale të arkeologjisë, për atë që quhet klime jashtëzakonshme 300 ditë diell, për atë pasurit pafund me urash që ka. Ky është një vend ideal, jashtëzakonshëm, në i pagjetur ku do të shkosh, nuk e gjen dot një vend që ta kesh bosh, bosh. Projekti faza e parë është largojnë fuqinë prodhuese, pjesën që e mban gjallë shoqërinë. Pastaj do ngelin pensionistët. Por dhe për këta kanë plan. Edhe këta duan ti përzen, ti çojnë ke fëmijët e tyre. Dhe projektet e tyre për rrënimin e pallateve të vjetra që ata quajnë. Projektet e tyre për vendosjen e gjobave për çdo tokë të papunuar, sepse s'ka kush ta punoj. Synojnë që brenda 10 viteve, 15 viteve, 20 viteve të ardhshme, çdo pëllëm tokë bujësore e Shqipërisë të jetë marrë nga një korporat që quhet BlackRock, e cila sot ka instaluar zyrat e saj në Shqipëri dhe ku një nga CEO-t e saj është këshilltar personal i qeverisë shqiptare. Por nuk është Tirana që do të ripopulloj Shqipërinë me arab afrikanë dhe sklevër nga Azia, siç është projekti që e boshatisim dhe sjellim punëtorët sklevrit. Do të jetë Erion Velia. Projekti tyre synon dhe që Rama është i aftë për ta shpopulluar, kurse Erion Velia i aftë për ta kthyer këtë vend në një vend që do të jetë më Shqipëri. Do të jetë me sklevër nga Azia dhe nga Afrika. Dhe me politikat e reja, ata kanë kuptuar që nuk ja dalin dot me linjën e mesme sepse ata vinë stacion dhe largohen. Dhe kanë fokusuar dy vende: Indin, Bangladesh. I kanë fokusuar këto vende duke ndërtuar një politikë të pasaportave, të familjes dhe të shtetësisë. Ku bëhet fjalë që në fshatrat më të humbura të Bangladeshit dhe Tindis, ata do të thithin burimet e dhura njerëzore që t'i kenë sklevrit e tyre në territorin e ri që nuk do të quhet më Shqipëri, po Emiratet e Sorosit. Mund të them kuptim figurativ, por ai do të jetë thelbi i asaj që do shohim në Shqipëri. Kjo është një temë tabu. Kan qenë shumë pak shqiptar që kanë guxuar dhe kanë artikuluar me vite të tëra këtë gjë. Dhe janë ndaluar, janë censuruar, janë bllokuar, që ata mos kenë mundësi ta thonë. Sot ti shef në media se si flasin të tjerë për këtë punë, por të gjithë mashtrojnë. Pse? Sepse narrativa që ta krijojnë është që Shqipëria po pëson një shpopullim për shkak të një keqeverisje.
nuk është e vërtet. Shqipëria nuk po ke qeverisë, dhe sepse ke qeverisë do thot po qeveri skeq. Jo, kjo është një qeveri e ligë anti-shqiptare, që synon të prodhoj çdo ditë eksot, eksot, eksot. I kanë sillë në pushtet pikërisht për të arritur këtë qëllim. Këta që kemi ne sot në qeverisje, nuk janë qeveritarët e Shqipërisë. As thjesht hajdu dhe të korruptuar. Këta janë bandit, njësoj si që shpjegon të Çubrilovic, ngritën e bandave serbe, me vullnetar, të cilët do të çosh në për zonat shqiptare, që të prodhonin terror, dhe në vend që ti paguan të qeveria serbe, do të jepte mundësi që të vidhin pasurinë e shqiptarëve. Pra ata nuk ishin banda hajdutësh, ata ishin banda shpopullimi që shpërbleshin me plaçk lufte, njësoj si luftë. Edhe kjo qeveri nuk është qeveri hajdutë. Këta nuk janë të korruptuar. Korrupsioni dhe hajdutliku i tyre është vetëm rroga që ata marrin për qëllimin që kanë për të lërguar dhe shqiptarin e fundit. E vetëmja mënyrë për të përballur me këtë të keqe është ne të krijojmë një opozitë tjetër. Dhe ne kemi detyrë të ndërtojmë një opozitë që nuk varet nga telefonat e ambasadorëve dhe mbi të gjitha që i ka ngelur një pikë gjaku patriotik dhe nuk punon për veten e saj, po punon për të shpëtuar këtë vend, si duke shpëtuar këtë vend shpëton dhe veten e saj. Këta që janë gati ta shesin në çdo lloj forme vetëm për interesat e tyre personale. Dhe vetëm ajo që na ngelet ne shqiptarëve është të organizohemi, të bashkohemi dhe të prodhojmë një klasë politike tjetër që është në gjendje ta ndaloj këtë agent dhe të gjithë këta kriminalë, të armiqtë, të tradhtarë të Shqipërisë që e zbrazën Shqipërinë të shkojnë në bankën e të akuzuarve, por jo me drejtsinë e Sorosit, por me një drejtësi tjetër.